Kalias. Në krahun tjetër të monedhës ku ndodhet kali i stampuar, shohim të shkruar poshtë këmbëve të tij: Kalias. Dhe emri i qytetit të lashtë Kimea përballë tij. Kalias i parë, djali i Fenipit, shekulli 6 para erëson, i njohur dhe si Kalios, ishte një aristokrat Athinas i cili u kurorëzua në vendin e parë në garën olimpike të kalërimit të kuajve në lojrat olimpike të 54-ta, 564 para erëson. Ndërsa raportohet se doli i dyti në garën 4 rrotëshe, ndërkohë ishte fitues i vendit të parë dhe në Pithias. Herodoti përmend se Kalias ishte një mik i Tiranit deri në atë masa që ishte i vetmi që guxoi të blinte sendet që i përkisnin Pisistratos, kur ai u dëbua dhe prona e tij u nxor në ankan nga shteti. Nipi i tij ishte ushtar dhe diplomati Athinas Kalias i dyti. Në gjuhën e lashtë dorike, ky aristokrat njihet me emrin Kaliar, ndërsa në atë jonike me emrin Kalias. Pra kemi një mal me informacion, shkrime pas shkrimesh, libra pas librash, e duke filluar nga Herodoti dhe shokët e tij. Pra informacion pa fund për Kaliar dhe Kalias. Etimologjia për këtë emër mbetet i paqartë për studiuesit europian dhe nga ata të gjuhës greke. I vetmi studiues është Robert Bex, i cili bën përpjekje të dëshpëruar dhe afron me gjuhën greke sinovkë i emrit personal Kalias, duke e lidhur me fjalën greke të sotme kalos, i mirë. Kësaj mbetet sërish i paqartë dhe i gabuar. Ndërkohë ne lexuam se Kalias ishte fitues në garat me kuaj, pra kalors, dhe jo më kot në monedhën e tij shfaqet kali me kurorën, kali gruri e poshtë kalit shkruar Kalias, Kalias, Kaliar, Kalësor. Pra është një monedhë e lashtë e shekullit të 6 para Krishtit e cila shkruan e fletë shqip mbi historinë gjuhën e lashtë shqipe. Faleminderit kalorësi Kimeas që ke lënë për ne këtë dokument të artë e të qartë për pasardhësit e tu me origjinë Pelazgo Iliro shqiptare. Monedhë kelte, vendi i gjetjes Spanjë. Kalakor, Kalakorikos. Askush nuk sqaron dot asgjë, vetëm shkruan historira e mitologjira për popull imagjinar. Pra, zero sqarim se çfarë kuptimi ka apo ndonjë etimologji, por vetëm gojdhëna e përralla librash. Shikojeni vetë, simbolika e monedhës flet vetë dhe flet ilirisht shqip. Shkojmë tek mesapët. Të gjithë e pranojnë botërisht se ishin fise ilire dhe gjuha e tyre është e lidhur me gjuhën shqipe. Kali. Ku është çudia këtu? Si, nuk është kal ky o njerëz? Pra, kal, kali, kalë, kalërim, kalësim, kalërojës, kalorës, kalorësi, apo brigada e kalorësisë. Për mos të vazhduar me fjalë të shqipe si kalo, kalim, e kaloi rrugën, ish kaluar të tjerëve, e plot gjëra të tjera si këto, të cilat vërtetojnë se e vetmja gjuhë që justifikon këto lloj monedhash është gjuha shqipe o njerëz. Kanë shkruar historira pa fund këta specialistat.
Iku të hënën dhe erdhi të shtunën, biles tonë edhe orën e sakt se kur ndodhen e jo më vitin e muajin. Kurse për Ilirit nuk kanë gjetur dot asgjë, nuk din asgjë, as edhe një lloj informacioni. Biles as se si i thoshin Kalit. Kanë mbushur biblioteka me gënjeshtra pa fund, e nuk munden të sqarojnë dot as një monedhë nga këto. Nuk munden të na thonë se çfarë thonë, por i lidhin me historira të stisura duke filluar që nga Herodoti dhe shokët e tij antik e modern bashkë. Kështu pra, për ju ndjekësit e së vërtetës, historira bajate të lindura në përskutat e këtyre specialistëve që ti marrin nga goja fjalët e tua e thurin historira e ti servirin për të tyret. Në videon e ardhshme do të shikojmë monedhat e mbretërve më të mëdhenj lirë e do të shohim se vetëm gjuha shqipe i lexon dhe u nxjerr të palarat e gënjeshtrat këtyre specialistëve që kanë shkruar historira pafund. Deri atëherë, mirupafshim bashkë me ju ndjekësit e së vërtetës.